Kish menaxhimi i fondeve në institucione dhe ministri është një fenomen që duket se nuk ka të ndalur. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural i ka ofruar subjektit Lespot Production vlerën 100 milion lekë të vjetra për fushat publicitare për thirrjen e aplikimeve të IPARD-it. Teksa fermerët janë në kufit e mbijetesës për shkak të mungesës së subvencionimeve, por edhe sepse në shumicën e rasteve prodhimet e tyre përfundojnë në kanal. Ministria e Bujqësisë i jep plot 100 milion lekë për fushata publicitare. Televizioni Ora News ju drejtua Ministrisë e Bujqësisë me një shkresë ku ju kërkua informacion se si u shpenzuan këto fonde që u dhan për publicitet. Njëkohësisht, kërkuam edhe një kopje të shërbimeve të kryera nga Lespot Production. Asnjë përgjigje nuk na u kthye nga kjo ministri, edhe pse kaluan të gjitha afatet ligjore. Kur gazetarja e televizionit Ora News kontakton me zyrën e informacionit, merr këtë përgjigje. Kam dëgjuar te ju në shpresë të marr informacion, por kanë kaluar afatet ligjore dhe s'kam përgjigje. A kë mund të flas? Dhe është në proces të kthimit të një përgjigje. Marrin sot bazitë apo nëse për një përgjigje më mirë më dia. Okej. Okay. Si... Un maksimum e presë 2 ditë se prapë afatet ligjore kanë kaluar. Më është duke u bërë përgjigje, kështu që po merr. Na u la afat një ditë, por kaloi një muaj dhe përgjigja ku përfunduan 100 milion lekë. Nuk erdhi. Në këtë kushte, ju drejtuam përsëri këtij institucioni. Kam qenë tek ju edhe para një javë, nga televizioni Ora News, për këtë shkresë e cila nuk ka marrë ende përgjigje nga ministria. E ke numrin e protokollit? E kam dërguar me postë. Kam burritur, ndoshta me ju kam folur edhe herën e fundit. Një sekond. Atëherë më jep numrin e protokollit. Ke marrë numër protokollit? E kam dërguar me postë. Është me postë, nuk ka numër protokollit me postë. Këto ditë duhet të dali përgjigja dhe do të vi me... Jo, do të dali personi kompetent është 10.3.2023. Kanë kaluar të gjitha afatet ligjore. Pse unë nuk marrë përgjigje për kërkesën time? Shumë e keni përcjell edhe herën e kaluar, nuk e pranoj më këtë lloj komunikimi. Të lutem, me një gjë, përgjigje të ta marrësh me kësi në postë në mërmanë të postës ose me email. Kjo është rregulluar. Nuk ka logjike që po thua, me email nuk mund të marr diçka që kam sjellë me postë, sepse ju nuk e dini emailin tim. Në 1 prill duhet të kisha kërkesën për përgjigje në dorë. Tani un po të them që përgjigja do të dalë nesër. Ose mbas ditës më nesër. Të paktën të përgjigje nuk kanë thyer, të përgjigje po të kthej. Të gënjesh në mënyrë sistematike duke se është bërë varka e shpëtimit për sektorin që ju referua shkresa e televizionit Ora News. Në kundërshtim të plot me ligjin për të drejtën e informimit, Ministria e Bujqësisë nuk jep asnjë informacion ku përfunduan 100 milion lekë që ju dhan subjektit Lespot Production për fushat publicitare. Drejtoria përgjigjëse, që ka në dorë kërkesën e televizionit Ora News, nuk bën transparencë dhe tregohet hermetike kur bëhet fjalë për vendosjen në dispozicion të një kopje të dokumentave që janë prodhuar dhe mbahen nga kjo ministri. Duke ju referuar ligjit për të drejtën e informimit, ku parashikohet se informacion publik është çdo e dhënë e regjistruar në çfarëdo lloj forme dhe formati gjatë ushtrimit të funksionit publik. Televizioni Ora News i është drejtuar Komisionerit për të drejtën e informimit, si institucioni që do të bëjë të mundur nxitjen e transparencës nga ana e Ministrisë së Bujqësisë.